Po. Në Ramiz Lladrovci, zoja jetë, po. Dhe fjala jeme bëhet vepër. Ta këshyri. Faleminderit. Zotni, ekselent. Sepse unë e kuptoj se si rregullohet një stadion, kur rregullohet, tribunat rregullohen një herë një pjesë, një herë një pjesë, një herë dhe... A lësho stadion? Me ulë në kompjuter, pa internet, me nxjerr krejt programin e vet ku konkuron një gru ose një burrë dhe me thonë se çka, si ka me zhvillu ai atë drejtori. Unë e kam shpi publike, domethonë që është publikisht shpia jem edhe pishina, bazeni, siç kanë edhe shumë tjerë, domethonë e kom bo me paret e mija. Unë kom punu në Gjermani bashkë me Fehmin e me Xheven e me Abedin Rexhën, komandantin, kena punu në firmën Escada dhe Laurel, një firmë e modës të femna që është më e mira në botë. 4.000 marka e kom pasë rrogën. Kjo është gjë që vërtetohet, sepse përmes kontës. Po, gjatë vitet 90-ta. Femiu ka punu po ashtu në fabrikën e BMW-s, ka punu Xheva në spital. Na kena pas, unë 18 vjeç kur jam konë Adriatik, kum pas makinë 128 Zastav, tipat e ri që i kanë dalë, 18 vjet i kum pas në 84-ën, kur ma ka ble familja makinën. Na jena konë edhe jena familje e pas veteran. Nona jem, pej 75-ës, 6-ës, ju kthen bukë patriotave të cilët jenë marrë edhe me vllavën edhe me mixhën. Mixha jem ka qenë miku ma i ngusht i Grajcevcit, Fazli Grajcevcit. Vllavi jem e ka pas mësus në klasë të parë, Fazli Grajcevcin ku ja ka marrë udba e ka mytë. Na kena punu, unë s'e kam nonën veterane, sikur dikush tjetër. Nona jem ka shërby me ato dur tarta. Më fal, më fal, nuk e kam nonën veterane. Nuk e kam babën veterane. Më fal, Isa, nuk thash, unë thash përgjithësi, ti e din për vlla e për ata nuk... Si Bilal, mësusja Sabri, Xhavet, Liman, Nezmedin, Vebi, Sokol, pja përmeni emnin, m'ja dho mundësin, pja përmeni emnin, m'ja dho mundësin me folë prapë. Së si, po pja përmeni emnin pra, edhe mos me ta përmeni emnin s'unesh me folë me morë fjallën dy herë se nuk është pazar, ty është asamble, nuk mundesh me morë sa herë dush për një çështje, po dy herë mund, një herë mundesh me morë. Po e dim na që s'ka ren e që s'ka ren. Mas pari mësy Bilal, më vjen shumë keq, prej teje, si mësus i vjetër, mësus i respektum, edhe mësusja Sabri, më vjen keq prej juve. Unë e kum nevojë me folë, se kur të këtu të shkallë, po unë e këto më gjithë kum nevojë. Për mu më s'falë. Prandaj, po s'unesh më ma nalu, pra, se jam kryetari komunës dhe jam kryetari këtë qytetarëve, edhe ju jam, nuk jam edhe... Asambleja është e asambleistët, e jo juve. Po mos e më nervoz. Unë jam kryetari komunës edhe yti jam, nuk jam veç i atyne që janë PDK, pra. Zoti e trutë. E, edhe kam emru pa Shiqa, jalla boll mirë më ka rrokë, se një këtu e në tona ne më ka qitë. Po, e kam shpirtin e fortë une. Shiqa, une nuk isha tho, nuk isha tho, me pas fatë më kish rrokë më boll. E mos më jo po juve, mos po jo, mos më po juve ka qeveris në këtë formë. Ja, une bashkë me plotësisht seriozisht po tham, fatin me pas, se pes pluma, e ata janë dek gjithë që janë ko me mue, e une jam gjallë, u ko shumë ma mirë më mrokë në bollë, mos më po këtë qeverisje që e ditë, jo veç, mos e kesh kupta veç këtu, po në krejt Kosovën. Këtë qeverisje e mrapsht, hajna, dallaveshgji, pisa, bashkëpunëtorët armikut, të në të zezat janë. Mos e ja pojën ndryshe kryetar, se edhe pare në fillim, se kum pas njet kur farë qëllimi me atje, po të lutëm ka të foli më së ndërhyn se shumë meriton edhe tani tranoj bavaki. Vëlla, e kthema se 5 pare si jepi për atë punë. Bile, unë të respektoj si institucion e sekretar, po rri mirë, ma mirë më s'fol. Jo, unë e ta kthej edhe dy herë dupla. Qështu po, kryetar, mos ndërhyt lutëm N'dash me, me kon mirë. S'ki nevoj. Po s'ki nevoj ti më më thonë, të ish rrok plumin në Lulbollit. Po mua dhe më pas rrok Lulbollit, bash mirë, kose unë e kum nejtë në Kosovë. E nuk e kum ikë bothën në, nëpër Shqipni e nëpër Gjermani. Ti, ti, po mos fal, ma mirë mos fal. Mos fal. Jo, hajgore s'ka me mua. Hajgore nuk ka. Unë e kisha... Ja, ja, hajgore, kur tu në gjumë kafe bojmë. Qyre, në kuvend, në kuvend hajgore s'ka. Kur tu në kafe, bojmë hajgore sa dush. E, hajgore s'ka me mue. Mos ba hajgore, se s'ki nevoj hajgore, me shëndru kuvendin n'hajgore. Ej. E, jo, po është një thymje e ronë, aja, s'ka rrok plumin në Lulbollit, po, po nejse, po, ani që hajgore, pro. Unë po të kërkoj folje publike për hajgore e bona, po mos e, mos e, mos e traumatizo këto. Jo, mos e dramatizo. Ti the ma mirë të më kish marrë se me bo po. qeverisjen, Këtë qeverisje, kryetarin tani e ka shonë si kam shonë mu. Po bash mirë vëllai, mos e kisha po as Isën, as Hashimin, as Kadri Veselin, as ty. Pas pare si bile isha kënaq. Unë unë.